Shefi i diplomacisë gjermane Heiko Maas zbriti në Prishtinë me një mision të qartë të rivitalizoj procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Atë e priti në takim fillimisht presidentja Vjosa Osmani. Në konferencë për shtyp, adresuan një sër çështjesh me rëndësi, si liberalizimi vizave për Kosovën dhe furnizimi munguar me vaksina anti-Covid, por fokusi ishte në vazhdimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. E informova ministrin që ne do të vazhdojmë të ngrisim zërin dhe të bëjmë çmos që të ketë drejtësi për të gjitha këto viktima. Për ne, ky proces i dialogut ka nevojë për një reset. Natyrisht se njohja e Kosovës do të jetë një nga elementet e zgjidhjes, përndryshe nuk do të realizohet. Për tek kësaj, nga dy anët, është normale në dialogut për normalizim të ketë një kompromis. Ata adresuan edhe idenë ndryshimit të kufive, që qarkulloi tek mediat slovene së fundmi, si zgjidhje mundshme për konfliktin Kosovë-Serbi. Do të ritheksoj sërish që i të tila janë të rrezikshme jo vetëm për Republikën e Kosovës, janë të rrezikshme për gjithë rajonin, por edhe për tej rajonit. Më lejoni që të nënvizoj qartë se idet të cilat janë shprehur kohëve të fundit për çështjet e shprehura komplekse sociale dhe politike mund të zgjidhen me vizatim në harta, i konsiderojmë jo realiste dhe teje të rrezikshme. Ne e konsiderojmë këto të rrezikshëm edhe diskutimin që bëhet përreth tyre. Ministri i jashtëm gjerman u prit edhe nga kryeministri Albin Kurti dhe zyrtar të tjerë të qeverisë së Kosovës. Pas Prishtinës, Heiko Maas do të udhëtoj për në Beograd, ku do të bisedoj për rifilimin e dialogut edhe me zyrtar të Serbisë.